We're back again. Again and again, edhe ça ndodhi është që bërëm dje një këngë vlla, kush nuk e ka parë, të vetë ta shikoj. Se kam parë, me ka pas shumë pak vetë. E kam pas shumë pak Se ka vetë. 500 views. Për momentin, është gati të kapi 50 milion. Ne tham do po të bëj 10.000 kjo tham do bëjmë tjetrën, po e dim ne që do veja dhe bëm direkt. Nëse se nuk kanë kaluar as 24 orë, po e kupton motivimi është i madh. Kemi bërë pushime mjaft. Kemi bërë shumë, po. Bërëm Don Johnin me Hellboss, është një këngë, sigurisht e keni dëgjuar, shkoni e gjeni dhe reactionin, është nice, interesant. Edhe për ta thyer monotoninë o Gji, Po bëjmë prap Hellboss. Prap Hellboss, kënga ka afërsisht 8 minuta që ka dalë. Po këtë do ta bënim patjetër se. Vinstead fotografi. Patjetër. Let's see, bro. Jam bërë si ikona, ha? Sa ka ecur AI, ë? Apo? Atë kujtohen ato dit para se mu rrit, kur nuk kishim lek n'xhep, kur fillu me shit territorin komplet tu munu me lidh. Policia tu na njek, tu munu me ik. Vrap në për rrugica, si kur blica. Shqipe kena rreziku, jo si kur shumica. Gjysma jetës në për rrug, tu marrë me polica. Kalmë, ë, duket që po i dhëm shpirti kur këndon. Po ere, e ka është njësh për këto storytelling, po di çfarë më kujton kjo mua? Më kujton atë freestyle Të kujt? të Vinci, Këtyre? vetëm, jo, që ka bërë vetëm Vinci. Ai që thot Metallica. Po, kena bole metalike. Është fucking nice. Nice, bro. ë. Një stil e ka bërë. Kështu për të shkruar tekste. Këngët e fundit të këtyre Albanians i kanë bërë si pak komerciale vëlla, që nuk është tipike e tyre se zakonisht do ta bëjnë këngë heavy bro, nuk është se e bëjnë për views, për Këto që koncerte, bëjnë bashkëpunime normal. i bëjnë. Këto që bëjnë bashkëpunime, kështu që çuna mos bëni bashkëpunime, mos e fakta postni muhabetin, Bani. mbani atë qëndrimin tuaj edhe jeni on top. Torin komplet tu munu me lidh. Policia tu na njek, tu munu me ik. Vrap në për rrugica, si kur blica. Shqipe kena rreziku, jo si kur shumica. Gjysma jetës në për rrug, tu marrë me polica. Gjysma tjetër në për burg, tu prit për vizita. Shqipe kena rreziku, shkojtan jeta në për rrug. Pranga në për dur, të na anë rrethu me mur. Po tash venet kanë ndryshu, nuk janë si dikur. Vetëm ura në për dur, vepra arti në për mur. Shqipe o të ndalë zani, shine free skilla. Shine free my nigga, printu me të trikja. R.I.P. Jim, po, prap do vi dita. Prap do takona e bash do pim splifa. Nuk ka sikur duket. Prap do takojnë, prap do pim splif. Po bro, ngjan sikur po e mban të Fucking njëjtën, crazy. ngjan sikur po mban të njëjtën kështu, po no, po ndryshon flow brenda saj. Bro. Vinci bro, nuk e di pse e kanë shumë qejf në mënyrën se si këndon është Very it's just skilled, ë? different bro. Shumë i talentuar. Free skill, ha? Burg të prit për vizita. Shqipe kena rreziku, shkojtan jeta në për rrug. Pranga në për dur, të na anë rrethu me mur. Po tash venet kanë ndryshu, nuk janë si dikur. Vetëm ura në për dur, vepra arti në për mur. Shqipe o të ndalë zani, shine free skilla. Shine free my nigga, printu me të trikja. R.I.P. Jim, po, prap do vi dita. Prap do takona e bash do pim splifa. Nuk ka sikur duket, krejt është e kundërt. Kur jeton këtë jetë ka musi edhe zhdukesh. Ngelesh fotografi, rruga po e tërsi. Nuk ka sikur Rruga Di drejt pa ajo, errësirë, bro. ë? Ajo po, jo të Bësh fotografi. bësh fotografi vlla. Ngelesh kujtim, është kjo ishte deep bro. Ishte thjesht fjalë, po deep man. Si se si më goditi si ndryshe. Isha thellë, Ë? isha thellë. E ora se si më ashtu ti mua, nuk e di. Kur jeton këtë jetë ka musi edhe zhdukesh. Ngelesh fotografi, rruga po e tërsi. Nuk ka sikur duket, krejt është e kundërt. Kur je i vërtet e as vdekje si tutësh. Se një bo si melodi, as njoni nuk do mi as dit. Unë uno nuk knaqe me pak. Lekun e shofi me njeki me vrap. Nonshet parku me old times in a trap. Edhe qiftja të shkurret was ready to clap. Ishim tri në përlagje, libra pa faqe. Durt me barut edhe gjepat me saqme. Qiftja e ndryshme nga venet Pa e faqe, O po. dur E ka kthyer në poezi bisha. Ka thënë crazy bro. Ka shumë kështu, ë, për tekstin. E di që është Shumë i çmenduria e gjithë kësaj, që gjithë karrierën e këtyre vëlla, nuk është se janë nedh nga një gjë te tjetra apo ku di unë, do të thënë argumentat kanë qenë pavarësisht situatave, po kanë qenë pothuajse gjithmonë të njëjtat. Po. Polici, sateliti, policia, tjetra, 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 ku di unë. Thjesht që ka aq shumë mënyre të të kënduarit. Ne ndryshon Që mund të flasin për një njëjtën gjë në 10 këngë të ndryshme, vëlla, të dalin 10 këngë të ndryshme, është fucking crazy, bro. Ngjan se gjë banale, po nuk është. Do skills edhe ajo. Do skills crazy. Se një si melodi, as njoni nuk do mi adit. Unë uno nuk knaqe me pak. Lekun e shofi me njeki me vrap. Nonshet parku me old times in a trap. Edhe qiftja të shkurret was ready to clap. Ishim tri në përlagje, libra pa faqe. Turt me barut edhe gjepat me saqme. Qiftja e ndryshme nga venet e lagme. E mshefshin për jashta kaj her nuk i plaste. Kena rreziku kur nuk kena hezitu. Gjaku në përdur, o bo zemra si kur gur. Po tash senet ka ndryshu. Kena rreziku kur s'kena hezitu, bro. Para më do që kësi fjali jo, vlla. Po, duhet Kena rreziku kur s'kena hezitu, vlla. O jemi ne që nuk kemi rrit ande, vlla, na duket gjë absurde, po mua më duket thjesht fjali që nuk më vjen në mend ta them të strukturuar në këtë lloj mënyre. Jo, re, çfarë thotë, është Kena shumë jaftë. rreziku kur s'kena hezitu, vlla. Është Është gjë shumë banale, jaftë, po është crazy. Saqme, qiftja e ndryshme nga venet e lagme. E mshefshin për jashta kaj her nuk i plaste. Kena rreziku kur nuk kena hezitu. Gjaku në përdur, o bo zemra si kur gur. Po tash senet ka ndryshu. Nuk janë si dikur, vetëm ora në përdur. Po koha nuk thehet kurr. Nuk ka si kur duket, krejt është e kundërt. Kur jeton këtë jetë ka musi edhe zhdukesh. Ka mundësi edhe Ngelesh zhdukesh, fotografi. Rruga po e tërsi. Nuk ka si kur duket, krejt është e kundërt. Kur je i vërtet e as vdekje si tutesh. Se një bo si melodi, as njoni nuk do mi adit. Po që të mbylli ha? Jo, vlla, çfarë Na thotë. fuck, vjen, bro, na futin mendime, valla lësh. Kisha kopa dëgjuar na i kështu. Na futin mendime, vlla. Kjo ishte freestyle, bro. Po, e mbaj më të si se mbaj. Mend. Si se mban. Ore, na futin mendime, vlla. E ka bërë shumë bukur, ë, me gjithë shtëpi po e them. Nuk do të thjesht kufje tani, vlla. Nuk janë më të Bravo, nevojshme. Bravo se Ha? edhe harrojmë orë. Jo, se do të bëjë na gjithë kështu ja, hiq kufje tani, tabel na diçka. E di sa do vi, do shkoj një tabel, do ta shem aty mbas. Që ta të ngrë kokën unë pak. Direkt. Po. Në një ekran kështu 42 polç. O vlla, shiko çik. Ta themi tamam, ë. Këngët që janë pa video, janë më fokus të teksti, vlla. Muzika është Atë s'është kanë, video, no kanë video, no kanë atë. Muzika nuk është video, bro. Më thënë, video plotëson muzikën, është pjesë e muzikës, po të Tregon video story, nice. po. E, tregon story. Po si fix. tregojnë më storyn. Po s'ka, vlla, nuk Nuk, është se sa thjesht shumë bëjnë background e gjëra. Se ça ndryshojnë, vetëm makina, goca. That's nuk all we bëjnë- need, G. Jo, kam llafin. That's all we need. Po ka ca këngë që kanë, e tregojnë komplet historinë o vlla. Dëgjon, e bëjnë si film. Po atë që thon ata po e tregojnë me kështu. Ja, them unë dy raste që janë konkret shembull perfekt për këtë gjë. Njëri, absoluti njëshi number one, bro, Katili. Për të kënduar, po. Po s'ka video, bro. Çfarë fucking video ka? Po. Një këngë që di unë që është me video është shumë video të shkurtra të bashkuara bashkë me njëra tjetrën. Edhe nuk ka vlla, dhe këngët janë me miliona shikime dhe këngët i din Po, gjithë përmendësh vlla, paramendoj. Tjetri vlla, Vajti Klevio miliona shikime. tjetri është Klevio bro. Po Klevio. Pa video, pa jo, thjesht bënte pompa. Edhe shiko se Klevio nuk është se është aty pamundësia, jo po nuk ka ashtu, po të doj vlla, e bën me video, e bën crazy, e bën gjithë. Vlla, janë këta të rinjt, ka shumë, që janë pa zero lek bro. Zero lek. Thjesht me anë të lidhjeve, njohjeve njërin tjetrën. Arrin e bën. nuk Pa është merr se po 5 makina vlla, merr 5 makina, 5 gjëra, një videomaker të saktë. Po dhe mos i super i saktë, po e nxjerr një farë video, kupton? Por të kesh shoqërinë i nxjerr ato gjërat që duhen. Po, edhe gratis bro, e bën free. Por, ja që merri pa ato vlla dhe ka nesër të gjitha. Se s'ka nevojë. ai. S'ka nevojë, o bro, se këngët e Klevios janë kushdo e di nuk e nevojë të Kishte nuk e tekstin. nevojë jo të themi ne. Kishte kupton? tekstin ai që ishte i ndërlikuar, ishte i bukur. Plus dhe ka dhe faktet që janë Bravo, e tregoi, ai tregonte historinë me ato. Po ato që po tregon nëpër këngë ai kush e ndjek Klevin i di që prapë do i thotë edhe kur s'është në muzikë domethënë se Po. ajo është edhe ti bro. Kështu që big up për Albanians bro, big up për Very Vinci nice. bro, se Vinci është fucking crazy man. Nuk besoj se do shkoj kur Vinci këtë, po e pe, big up to you G. Edhe çfarë më thënë më tepër vëlla, nëse video pëlqeu, Komentet na thoni vëlla këngën e radhës. edhe like. Video e fundit kishim, si tham, se nuk e dëgjova ju se ishte të video tjetër, kështu që nuk ua themi të vini të shkoni, jo bëj shaka. Është 160 e ca ditë pa bërë një video vëlla. Shumë fare, e keni lënë. Ne po bëjmë çfarë është e mundur që ta prishim algoritmin vëlla. Dhe Jemi kthehemi prap. Kundra sistemit, vlla, kundra YouTube-it, jemi komplet kundra. Çfarë do gjë që këshillon YouTube-in e bëjmë të kundërtën. Edhe pra, vlla, erdhën një 20 komente, thonë 20 se janë gjë, komente. po njerëzit janë aktiv, bro. I like it, man. Kështu që respekt edhe për çunat, gocat, Kush na do? Kush na do. Po edhe kush na do, vlla, respekt edhe për ty, vllai. Edhe çfarë po them më tepër, vlla, TikTok, ndiqni accountin, keni na një sketch, na një reels që është funny, që është Çojmë pjesën më si pjesën si më të bukur, më të Po, nuk jeni videos. ato që vën më pak se 1 milion views e. Normal. Shumë nga do puna dhe. Azim më tepër, vlla, ne shihemi te tjetra. Shihemi te tjetra. Po ve Robin në TikTok atje tash, po janë 5 views. Crazy.